Ersan kalla në qytetin e Prizrenit. Për ndryshe në krasim e sotin, vizita ju në parë ka qenë kështu. Qështu që me qita kushtën të punën ka pak privat, me qitë shpitën normal, është e moqme, jëmë lazëm për një shpi. Unë e punoj privat, shka të gjë punë, kush më tjerë. Shka të punoj, shka të tjeri, unë e shkrimen një rëndi. Punoj privat. Shpia moqë me qërpi që kjera vlak. Unë kush të ka punë, që të kresore drunë të mija mi, por dimin tanë, që ato shka, shka fitoj ahoj. Liri shpune me vetë dhe këshitë, që ato. Ofsh, këshitë për një dhe ndimojnë ka pak. Kemi nevoj valla për një shpi, për që të shpi, jëmë lazëm, e kom me qërpiq, është e vjetër shumë, se 69 të nga kena dalë të të sus, po oba që shka marru me qërpiq në atë kohë. Pikajt këni dalë të sus? Prej të rëzimovës, prej 69 të nga e në këtë të sus, do më thonë. Baba më ka vdek, në më ka vdek, jëmë 10.000, 5.000. Ka ba ishim vëtë se kërme, keme bo shpi në herë? Allah i një pa i, edhe ju. Allah i në shtetë kërpina. Allah i një edhe ju, në këna arme të një shpi. Pa, pa në dirë shumë. Parim dhe shumë. Sot, Ersanin e familjen e ti, bëhen në shtëpi të rej. Qa kishe me thonë dy fjallë për ata që kanë dhëmë para me të ndërë? Allah ishë problem. Isha Allah, Allah ja u këthet dhe të përqishin ma shumë atyme. Ma shumë ja u këthet, Allah ishë problem. Kush ka kontribu për shpërë të nashme shpërë? Shumë, elhamdulillah. Edhe kush nuk ka Allah i gëzop, e në të punë i Ramazan gjithë, se zë kurunë që i gëzu. Me gjithë familjen time edhe tjetë më gëzu, isha Allah. Nuk ngele gjë tjetër në fejepim qelë, sa të përthejmë për hajë, shpija, zofshi. Pamje të shpijës dhe ndishtë një mund të videos, është pandemi, ne nuk do t'himre në, listën e donatorëve do i gjeni këtë publikurë në pashën e shëshatës sënë, kur do t'bohat publike rastë i kësaj familjës? Sjecat Elhamës.